Festa jetës e kushtume, është një gëzim i madh për të ta neve, sepse gjinemi së bashkut, të gjithë rregulltarët të diocezës së Shkodrës. Kemi fillu ditën sot me lutje, me bashkëndamje, me reflektime, me mënyrën se si të jetojmë sa më afër Jezusit, e se si, duke jetu afër Jezusit, atyre edhe të përcjellim tek tjert atë dashuri që kemi marrë prej Jezusit, t'ja përcjellim edhe të tjerëve. Gëzuar të rregulltarëve, festën e jetës së kushtumëve, ose ndryshe siç e quajmë ne shqiptar, zoja e qirave. Me dëshmu thirrjen e Zotit edhe gëzimin që kanë djelë.
të dashur vëllezër e motra. Para disa të ditëve kemi grentuar me gëzim kështë lindje, kurse sot grentojmë ditën në të cilën Jezusi që kushtuar në tempull nga Maria dhe Josefi. Kështu Jezusi në mëndje të dukshme ju në nështuar ligjit, por në të vërtet a i erdi në takim me popullin e vetë të besimtarë. Të nëzitur për e shpiti shenjë erdhe në tempull të ndumët të Simoni dhe Ana, të cilët të shënritur për e të njëti shpirtë, e ka një njohër Zotin dhe e ka në shpallur me këzit. Kështu e dhe ne, të bashkuar nga shpiti shenjë, të shkojmë drejt të shtëpisë gjithë në takim me Krishtin. Do të gjejmë dhe do të njohim në ndarjen e bukës, duke fritur ardhën e ti të lavëdishë. Të lukim. O hy, burimi desa na filla e shto drite, ti sot je tregove Simonit të të drejtë të Krishtit, dritën e vërtetë që është dritë të popujt, po të lutemi me përvitëri. Shëqëroj me bekimin tëndë këta qërin, dhe dëgjoj i lutjet e popullin tëndë që umblodhë dhe vëdu për t'i mbaktur në dorë në ndërën të emrin tëndë. Me që duke ecur undës së vërtytit, t'i arrij dritës sa më shuar, në për Krishtin, Zotin tonë. Thank you.
Se dovessero restare, aiutare, vorrei per questa festa, per costumine e Cristi del tempo, e per paracitie e zoies, per sbattuare normat e licit, diciamo, se io mi stendendo. Ed è in questo contesto che tutte le creature festano le zoie se ci vive, sì, questo è un tipo di dolore, ed è lo santuario che viene dita e regoltare ed è regoltare. Se sei gitto onesto questo, viene a regoltare o viene a cristello, per esempio, in fianco, e se viene a Dio passa la seguita a casa per ti pensare a Cristo, a casa per te c'è in Cristo dietro, per far sì che tenga status di etese o familiare, ma tesore, come starà che o se è regolata la sua grua. Ma che te dite, lo so che si capite giù al Dele Fellin, che io mi sono in Gacchiscia mattina, di certo tutti passa l'Indies, Giuseppe e Maria, cioè Cristo nel tempo, per ti acostuano Zotit, ed è per offruare un evento tra Gesù, si passa pastorista tra il diploma di Zotit, ed è devo dire che è un delicatese. Per me se sei stato per me basto paralindur per Cristo e solutito. E Gesù si è stato, io ti paralindur, ti metti, vieni su i sbarisi, ed è a questo i soldi, ed è i mari, perché ha dato i soldi passarini, stai, con il dottor Pasquale Simit, non ti credi, e dai Cristo, per Adin, ed è per Gita, gli erzimi. Questo che ho fosnie, da documento in fase da chi mi me, Simeone de Veani, profetesse, lettera del tuo ebrei, ma mi era malattia, sotto chi ho fosnie, sti del buo ripreatet, i cili dot paitoi, botte da me beate, e che per me, che fosse niente, dove c'è lui dire si tenga sclavaria e mancati, e dentro di niente che è più di mascirsi, i zili, non credi per te, non credi sua per Egit, poi non credi sua per niente. E poi già ci venne. E già spero di essere per te c'è una creepypt best nick. Da venire c'è dei disperdente, mancate donna. Razzaktimi c'è da jebe le zii, lettera tra i tuoi ebrei, la pace per cui mi para misterit Christit, misterit scendibit, c'è Adi. A realizzare il permetto di Gesù. Ga tra i miei lucas che mi deggiugare un cilde, un cetragone, per Cristo domazzelline, e feste segretoi di sotto, c'è sta costumi di Cristo nel tempo, del paracidia e Zoies Maria. Che te ta chi, gagliando il professorista delle soli, angagimi, Zoias Maria e Giuseppe, e di Gesù siete delle stesse fosne, per te sbattuare l'ince che sotit. Gagliet, nel tempo, mod femi se tacohen ti bota, tacohen di bestidie, bestidie di vietre, bestidie di re, bestidie di vietre, faccio sua ragazza, i miei ori e degli altri, la tizia dei pricci,
ed è kishë patur atë begim, se nga Zoti që duke qënë se kishë kushtuar dhe jetër, kishë një njëzë shumë të përshpitëshëm, do të kishë takuar Mesi. Shpitëshen, ja kishë zburuar se do të vëdiste para pa e pa Mesi dhe Zotit, të Zotë Shëllu ka përsa përket Simeonit, në fakt, shtu ndodet. Edhe duke quar Jesus i foshnje atit, pa tjetër Maria e Josefi kanë falendëruar hyrën për dhuratën e Jesusit. Fëmit janë një dhuratë e Zotit. Unë e themë dhe shpeshë herë se popullë ynë shqiptarë kanë në zemër edhe në shprejet edhe bindje se fëmit janë dhuratë në kundrështim e shumë tjere që manipulojnë që vizat një zore. Është një mënkat. E nesër do të shifën në këto fatkesiste të do pasoje të këqia e këti manipulimi që bëjë. E kjo është mënkati që vazhdo të jetë sot mënkati original. Me bërë gjishka pas Zotin e të kundra Zotit. Kjo është fatkesia e kësaj kohë që përjetojmë. Por edhe nëse ishe të thënë e kemi këtë përshpektari, se nëse të pyëtë një familje, sa familje ke? Ka Zoti 3, ka Zoti 5, ka Zoti 1. Ose ka Zoti 5 e një me ka marë, nëse të kush për familjeve është të këthirë të kartë. Tërë, në këtë takim, se në grishtë ortodoxe të thrasin këtë festë i papantin, do më thënë takimi midis Krishtit edhe njerëzimin të vërshuar nga Simeoni edhe nga Ana. Edhe ditë festa e qërive, zoi e qërive, merë edhe për Krishtë nga faktisë nga shpreje që thotë me shpirt falenderimi Simoni, kë thotë tani o Zotë mund të rjosh të vëdesë, sëse që për të rytë, pa kam pa me sute mi shërbimin që tje ke prejture të bërë dritën që bënë të njohu të i pagarët. Krishti është drita, të edhe me kojnë që rritë, se në të në shekë të galuar, s'kishte energi elektrike, ishte këto qëri, atër bekoj ishte me qërit, që përdojnë se të kanë gjatë të vitit për të shikuar, për të dhënë një dritë, për të jetuar me më pakë në shtërsi, herës i edhe e natës. Edhe përshpirtëria i Mojsiut, i Simonit, është shpirtëria e atyre që kanë pritur me shekujt edhe falenderojnë. Edhe për njëtë edhe shpirtëria e gjyshëve, se kërë gjyshët marë në dorë foshnje, qarë bukëri. Për dje, pas takimi që kemë bërë në Itali, duke para që këtore librat edhe, dhe pas takova një grupë, me këtësi, i nëjmë të mirë që vajza ime e prede një fëmi e unë do të bërë në gjyshë. Kjesë të bukuria kjesë të bukuria që që në gjyshë që në nënë të gjyshka e së të durat e Zotit për këta që në Simoni dhe Ana përgjaj, o këndë përgjaj për Krishtë në gjyshë ratë të që knaqe, kërë e prekë në dorë familjë që është trashinëmija. E kjo foshnje nuk është trashinëmija, është fillimi i shpëtimit për ne.
Ed è però il perché te metti in piedi, per come sta in fianco, si casa da Papa Francesco, perché te dite, Anna, pretrescia, Anna, sotto, e se Gesù si spettentare dritta, e poi c'è tutta lieta sceglie e contraddittoria. Domanda di gusto, tutta persona tra noi, di gusto migliore. Ed è tutta dottiere sceglie, dottor condostoi, e del tuo verte non spazio, dottor scolore spirito in terra. Fare profezie, ci tregono per Cristo Gesù, sì, e anche per tornare a pai tua, e anche per non permettere, vuoi dire, non permettere crescita. Ed è, ne gli emifiro, perché da Tomas Arroi ancora, se per Cristo, questa sì di ietes, problemi, c'è la nostra speciale nel mondo scattoio, se mondo è vecchia, c'è da voi dietro, gli anni, tutti i pascoli, cricciuti. E se c'è, vedete in questa maniera, mondo a varie piece, ne si tratta scempare, per te, stua, per te, c'è un gonno, come un gonno a zergana, ontologica, per un gonno, e per se varie sono, un gonno a sede, non che gli emi, sciumo, te scelte. Papa Francesco, che da cuore prorete e gli deve regoltare, qui torna che tu c'era. C'è duet, c'è regoltare, te vieni ma besnik, te vieni ma te dascio, ed è c'è te vieni qui d'essere per missioni profetiche, c'è vette, vieta regoltare il carcone, ed è c'è vieta sciugoluare, il vostro punto ha da sensi di vertente da scemissi. Dunque, il vostro punto ha da aspettare per te sì, zoti, che a prima sua c'è da linda, mi carista, da scemia, e io se voltare na chisce. Dunque, vai durante la missione profetica, dunque, vai su a patricenne, per te di mua, te va a fretta, e te si deve voltare, candindo, per te c'è niente. Più cesare di tempo. Ed era tu che vai per giallo ed è cioè, vedo tu che c'è due in Cristo, c'è questo scambio con il tuo e due tuoi chiesa di ieta e sezirit ed è il mondo di tuoi magazine. Se io mi stavo di rivoltare il mio tristino, ma mi ero tristino questo amico che c'è. Sosta Papa San Francesco da Sicilia, la voce della se che capua, mosso ritri stua, mi rispetta me. Se che mi canto nuova, scopo, la domandante, dipendenza, la fede, se mi rispetta me, meglio futuro, ma te c'è. E se era, sa niente se ti pensa di tristua na rucca. E detto, così è, mi si chiede niente se ti. Cioè, espressa, è che si, mi si vinga, soti, te spendai e te comunicoi. Poi tu c'è te molto vastoi, perché mi qui testa manda per ieta e per basca. Per ieta e per basca, non basca sì. Se tu c'è te basca sia, e del tonio te cita. Te cita, bara, per sotto dreita, perché da lui ha dato dire a sia per giurisdizione. Poi te cita, ieni, basca per gente, per ritene ne basca sì, se basca tria, basca sì. Cosa ma su, cosa ma pa. Non come uno sfisoi, non cap basca sì, se qui va, ti hai anche se basca sì, c'è un baratice, ti scatto sto in mir. Dove te cita, basca per gente, per mir vai, e io vedo mir vai di nepunus, poi pasta lì mi testa bis, poi mir vai e per spiritalis. E per spettarissi, dunque c'è un cura di giallo, cura di giallo, ed è dunque passo, dunque una chiesa attiva nel sacramento, tanto Papa Francesco, ed è dunque passo a uscire dai volaut, dai motos, c'è cabone, ga basta d'aria e precisa si bene. E ha tre capi idee, c'è due di noi e te. E mi decide, basta per gente se ti è tritta, e dentro con ti è tritta capo, ti è mitigato, per te
per te danno falia, per te kërkuar falia, ed è per te danno mëshirën. Vetë në këtë mënyrë, kudeci para, por nevojitet që të kemi edukatorët e formatorët të duhur. Ed e edukatorët thot që të krijojit aftësit që njëriju të ditë të zjedhe mire, për të shurduar mire thirje, për të mos e krijuar varësi në marrëdhënie të midis edukatorëve dhe edhe nxënësve. Atë të themi, o Zot, na ndihmo që të ecim para, të rresojmë jetën tonë të shkuruar duke ndjekur shembujt të Jezusit, fëmijës Zojës i Jozefit, duke qenë sa më të përpik, më të angazhuar, për të qenë në bashkim me Zotin, edhe që të duke respektuar karizmën për shpirtërinë e secilës kongregat, të angazhohet të gjithë për të mirën e besimtarëve dhe për misionin kongjensuese të kishës. Qoftë me Jezu Krishtin. Fra Christian Samaj, klerik i provincës franciskane shqiptare. Vitin që shkoj e kam mbaruar në viciatin, kam barë në Bosnia dhe Hercegovinë në Livno, tash jam në vitin e parë të filozofisë dhe formimin si klerik e bajnë këto në Shkodër. Me kënë fratë është bukur, me kënë fratë është diçka e veçantë. Thirrja, besoj, me bukur si Zoti i ban dikujt është thirrja rregulltare, ose meshtarake, sepse është bukur kur vllaznit jetojnë së bashku.